jeshtë me mua në studio. Qësoli, përshëndetje. Përshëndetje, Nertil, është e vërtet. Sa do nxjerrim nga xhepi për gjelin shumë, edhe për produktet e tjera? Sa më shumë për festën tradicionale, këtë drejtë, do jemi të detyruar të pagojmë më shumë. Kuptohet që për familjet tona të ardhurave të mesme, më stasim për ato të ardhurat të larta, kjo nuk është një shpenzim shumë i konsiderueshëm, por ama. Po ka një ndryshim, a? Ka ndryshim. Okej, okay, kalojmë më njëherë full tek grafika e parë për të parë ndryshimin 2022-2023. Duke filluar nga mishrat, pra gjeli i detit është 12.500 lekë të vjetra kilogrami, e gjende 14.000 në disa vende. Pra është rritur shumë në krahasim me 11.000-in, po. E një vitin për para, ma dhe kemi edhe njoftime që rriten më pak gjela se ka më pak kërkes, pikërisht për shkak të rritjes çmimit për kilogram. Këto janë çmime mesatare, ke marrë mesatare. Lasim gjithë një për mesatare. Sepse kam dëgjuar që gjeli i detit ka shkuar më shumë se aq. Ka shkuar dhe 15. 14.015, tani duke ardhur për këtu tek ty në Baldushk që mora dikë që Baldushku është tradicional për rritjen e gjelat derit, më tha që edhe 14.000 kam shitur. Kështu që jemi në këto shifra. Ndërkohë baklavaja tradicionale sërish është më e rritur se sa viti i kaluar. Lodrat për fëmijë edhe ato janë kriposur, kriposur goxha, edhe pse nuk janë gjell. Ëmbëlsirat, flasim gjithnjë edhe çokoladat i pra, kemi prapë. Çdo gjë është rritur këtë vit në krahasim pavarësisht me domethënë përqindjet. Cimin më të madh e kanë bërë fruta perimet. Domethënë fruta perimet janë në nivele shumë të larta, sidomos perimet, domaten tani që s'është listinës. Ka mundësi ne që mbajmë dhe themi 2000, që jemi një vend me 2500 shumë. Nertil, shko në çdo pikë të lagjeve tona, kalon ku ka të tregti, domethënë të fruta perimeve, edhe pse kemi sera të rritura më shumë në 4 vitet e fundit 25% pra një katërt. Kam percepimin se mund të jenë dhe çmime fiktive, por shumë këtu duhet të funksionojë shteti. Sa shkon e merr në magazinat e divjakës dhe të lushjes, nëse merr me 100 lekë, llogaritë transporti nuk do ta kaloj 1.4 lekë. Ke shumë të drejtë. Pra këtu i vënë një çmim. Abuzimi që ndron. Po kjo është. Por nga që është 3 lir edhe aty është. Po tjetër 3 lir ka rregulla. Ka rregulla, duhet se s'bën inspektoratet tona që këta abuzim, nganjëherë kemi quajtur në të kujtohet edhe vjedhja e fundvitit. Sidomos në 3-4 ditë të fundit, kur ka një nxitim të qytetarëve tanë për të gjetur gjërat për tryezën, ata që janë më të vonuarit, për shembull, kilja e portokallit, apo kilja mandarinës. Deri për para 3-4 ditëve të fundit, gjithë një ne kemi parë që ka qenë në nivellet 1.000-1.200 lekë të vjetra, shkon 1.600, shkon edhe 2.000. Se dikush është problemi tjetër më i madhë të qëllit, se po të gjojë një kronik të para disa ditëve, që ne e bëm këtu në Report Televizion tek edicioni lajmeve, edhe në Baldushku, edhe në vëndet tjera, këto gjelat e detit nuk është se rriteshin bio, edhe këto hidhin diçka për të ngrën. Po, po. Nuk kemi më kohë, thoshta, i të rrisim, s'kemi... Jo, të rritja tradicionale, madje... Kjo rritja tradicionale... Në të kujtohet ajo rritja me shuka misri, edhe me vaj misri, me... Dhe këtu po blihet më shtrenjtë ajo që nuk duhet se sa jo që duhet. Rritja me shuka buke ta harojmë atë që kemi bërë dhe njërë në një kohë, unë flas për vete, kur kemi qenë fëmijë. Kështu që është, nuk është majoritja bio e këtyre produkteve. Tani me përqindje që kanë shumë të larta. Me përqindje janë shumë të larta dhe... 15% më shumë se po, një vit më parë. Këtu shikojmë, do më thënë, kërcimin. Shikojmë me njëherë mishi i viçit edhe i ka patur një kërcim shumë të fort. Perimet janë ato që kanë rekordin e rritjes. Në bazë të instatit, në 10 mujorin e vitit, janar të torke, 8.4% vetëm çmimet ushqimore të rritura. Pra nuk janë kjo është shqetësuese për mua, perimet një dhe mishi i viçit dy që po, por edhe lodrat nuk bëjnë shaka, edhe pema e vitit të ri, gjithashtu është më shtrenjtë. Ne flasim konsumin. Atëherë, për gjelin e detit, kemi edhe familje që për fat keq nuk e arrin dot ta kapin. Sa arrin se shkon dy pensionist për shembull, krye familjare, në total varet sa kilograma shkon 67.000 lekë mos më. Ore merr një pul të vogël, 4-5 kilogramshë, që ti dallohen edhe brinjët, që themin e shumë shumë pashëndetshme. Edhe prapë nuk ke mundësi që ta përballosh sepse i thon 40-50.000 lekë të vjetra. Çfarë ç'e bër për shembull në tilla raste, siç bëjnë shtetet e tjera? Për shembull, un ka informacione në Greqi, këto janë kush e di sa herë më të lira këto produkte se sa në Shqipëri. Dhe dili dashur, mos zbritaj shumë. Shiko Kosovën. Shiko Kosovën që është shumë krasushme. Po e shumë Greqinë se kam informacion të fundit dhe u habita, nuk e besoja. Këtë drejt për Greqinë, po shiko Kosovën. Kosovën në fund vit jep 100 euro për pensionistët, jep 100 euro për studentët, për nxënësit e shkollave. E kanë, të tyren.
Neve kemi haruar atë pagesën e 13, ti e di fare mirë. Dhe është mirë që ti rikthehemi disa gjërave. Qeveria ka bërë shumë mirë që ka ritur rrogat, ti e di edhe do e rrisi edhe vitin e ardhshëm, por ama këto ti shikoj. Këto ti shikoj sepse ja është kjo tryeza, tryeza e disa shkon. Shkojmë, po, shikojmë llogaritë. Shikoj se sa të del. Shikoj se sa të shtuar. Domethënë 2022-shin mesatarja ka qenë 270.000 lekë. 275.000 lekë arrihet kapordisesh, e themi ne ande nga Gjirokastra, ta realizojnë tryezë për 5, flasim gjithçka për një mesatare. Po, tani ka kërcyer Kacafiu, themi ne prap ande nga Gjirokastra ka kërcyer shumë, shkon 350.000 lekë, po prit se 400.000 lekë është një rrog minimale, ti e di. Një pastruse për shumë, do arri do ta ketë edhe ambise e mirë edhe të realizojë gjithçka? Jo, do heqi diçka. Nuk do marri gjelin e detit, do marri mish, po jo mish bifteke bërzohë, se ti e di se sa kushtojnë një biftek mishi, një biftek kviqit të kërkojnë des, dhe do marri, që të them, bërzohë dhe deri. Kështu që... Krasimi kemi, një rritjes që ka i lartë. Është rritje fort, në këtë rritje e kemi thënë, kanë kontribuar shumë mishrat, por edhe fruta perimet nuk kanë bërë shaka. Kështu që gjithmonë e më e shtrenjtë bëhet tryeza e vitit të ri, prandaj qeverisë edhe një herë apel, na dha gjëra, nuk po themi që nuk na dha, edhe gjelin e vitit të ri. Mirë, thjesht kontrollin terren, kush abuzon, kush abuzon. Ky gjeli i vitit të ri është bërë gjysma gjel tash, sepse nuk arrin dot të kapë. Xholi, të falenderoj shumë. Faleminderit ty për këtë. Prer dhe konciz edhe për ata të cilët na ndjekin, besoj i dham dhe informacionet e dhura. Faleminderit. Faleminderit. Ishi me Fatos Socolin, kemi mbritur në fund, pas pak emisioni përballje me kolegen Besmina Pelushaj dhe të ftuarit e saj, minut pas minute, lajmet tona rifreskojnë në koreale në shqiptaria.com. Ndajemi këtu, miru takofshim.